bruna prej disa minutash ka rinisur seanca plenare, tashmë edhe me rikthimin e energjisë elektrike në të gjitha ambientet e saj, përfshi edhe ambientin më të rëndësishëm që zhvillohen edhe seancat plenare. Ndërkohë, në fillim të seancës ka patur një kërkesë e cila është artikuluar në publik nga ana e deputetes Partisë Socialiste Anila Dena, e firmosur nga gratë deputetet e Partisë Socialiste për zotin Berisha. Kërkohet përjashtimi nga seancat plenare i zotit Berisha pa një afat të caktuar për shkak të gjuhës fyese dhe diskriminuese ndaj grave dhe vajzave. Kjo kërkesë është artikuluar nga zonja Anila Denaj dhe pritet që të diskutohet po ashtu edhe të hidhet në votim nga ana e kryetares së kuvendit Lindita Nikolla, por zoti Berisha ka patur mirë, Eksula vetëm njëherë pas fjalës së zonjës Denaj duke u shprehur se Eksula dakord, mund jemi pak më vonë së bashku për të na shpjeguar pasi zoti Berisha po i afrohet foltore,